Po, po, tash ika fare. Do do të flisni apo? Ja, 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 prit të flasim. Lere, lere se është mërzitur se i ktheu gjykata kushtetuese atë dekretin e presidentit. Po, për zgjedhjet, që u anulluan zgjedhjet. Pa, pa, kushtetuesja, kushtetuesja, se po Po. pyesim ne për kushtetuesen. Si e s'pyesim për E kushtetuese. diti që i noth kushtetuesës, kushtetueses, gjykatës kushtetuese që është ajo, po mos zbatoj urdhrin apo jo. Çaj, I know. çaj Çaj do. Që i njeh njerëzit tjerë, o Elvis. E, po, shiko. Që tu fole. Shiko, vetëm atyre nuk keni çfarë t'i bëni se janë mbrojtur ata tani. Po, po, janë gjykatësa valla. çaj. Ata po, ata janë të mbrojtur janë gjykatësa, dakord jam. Po. Po pse fare fisin në gjykatë i kanë ata me punë? E diti çfarë gjë fare fisin e aty apo jo? Reaksion Ma çaj zinxhir. gjë, ma. E njihni njerëzit jo apo jo? O ish koknesha. Ja, pushëm gjithë fare fisin prej pune, e të nordhin për buk. E ne çfarë ndodh masa ne? Shko fare fisi i thot këtyre gjykatësve. Po, ça Ke na le bëre?" pa punë ti më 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 qen. Po, fiks. E ne futen sherrën e këta nuk guxojnë, pra ne po them. Po ça halli ke atëre? Po, pra. Unë jam mërzit me Flor Bina e vlla. Po kërë? Me Flor Bina e vlla. Florin. Pse? Sepse edhe atë vajtën e gjetën e me na fik derën e Florin e. Pse? valla? Nuk gjeshin dot ndonjë kandidat tjetër e. Të tipit. Po Adriana Kalan për shembull. Po që femra ajo, femra Ogerta, Aha. kishin dalë aty në fushë betejë, ishin ka për lesh koke, e ne të shifnim ne ne çik spektakël e lëmo. Ah, ta- ta Thoshim, votonim me o qef." çukunaqëm. E jo Florin e vlla, Ai s'ka Florin. as lesh koke. Po Ujna. shiko, për Florin, Florin e kanë gjetë ata, është figurë e pastër, kandidat i Po, pra. fortë, s'është i korruptuar. Figurë e s'është dashur. Pirë dhe viso pirë se të pastërtie e komun. Se Po, Ogerta po, o pa pastër, e? Po ku e ke valla? Po ore Qeli Barti ishte ai, nuk pyesja unë e vlla. Neve jemi, ore, që ti kujto se neve pi, pyesim neve për për pastërtie për gjona për vota, Po, për ne çfarë? jena makineri votash. e. Tren japonez jena, jo tren bullgar, që ecë me 500 km në orë. Që të folje? Jo tren nafte, bullgar. Po që të fol, jo po tren tren me qymyr guri, sovjetik. Që të fol ti vlla, tren japonez the more. Po Po, pra, mira, po ku është kur je problemi, tren, tamam? po pra, e shtypni Florin, po. Po jo më vlla se ka ka i problem të mos thu. Ka i problem. Ore kush e do më shumë të madhin, më shumë se të gjithë thonë Shqipëri, të madhin që i mosha tigat e mort nga ditë e juja, Edi Ramën. Kush e do më shumë? E do e duan Po pensionistët. pensionistët pra. Po. Aty është problemi i gjithë vista. Pse? Sepse pensionistët Aha. do turren gjithë se nuk lexojnë mirë, se nuk shohin nga syt, nuk shikojnë emrin ata, do shikojnë posterin ata, Florin gja Edi Ramës, e ne do menojnë me veten e vet që Edi Rama po kandidoka për kryetar bashkie, te i KPD-ja. Po, bo. Edhe E, votojnë ne- për atë, thotë Flori. E ne do t'i japim vota Florit gjithë ata vlla. Jo, të- këtu ke drejt, seriozisht. Për këtu më problemi e vlla. Jo, se edhe unë nuk shikoj mirë në afër dhe po të vetë atje, mu Kujdes tjere, do bësh një shtyre këtë tjere. Kujdes, mos na e fut në tjere. Po kjo është pabesim e vlla. Kjo është pabesim, kjo është vjedhje imazhi e vlla. Ata janë për të dënuar me burg e vlla. E dini ju ligjin për për vjedhjen e drejtës imazhit e Po, po jo. e. është i rëndë. Pa ja vlla, ore na ka hik truni e vlla. E na bo vrer, vrer, më presësh tu mu nuk del gjak, del helme, vrer. I modhi, i modhi Rama që i mosh atligat e mort nga ditë e juja, është u shkull flokët e të gris vedllat nga i noti e vlla. Ato që Pse i kanë ngel. valla për Po ka Florin? investu mër visto, ka investu mër visto. Që ka investuar valla? Ka hu- ka ngrit pensionin me kaj 2000 lekë vlla. Vetëm për të fitu këtë zgjedhje. Po, për votat i bëri. Po vlla, tash këta 2000 lekëshin ngritën pensionin e marrin ka ne, votat ja hullin Florit. Po, po, po. Na me bukë këta me gush, që të bo vlla. Jo, e bëjmë Hudhe vlla padashje. votën aty ku ke marrë lekun. Po pra se nuk shikoj, nuk Po nuk lexojnë emrin. shikojnë e bëjnë shikojnë- padashje, po, pra, janë fiks. janë janë të zgjuar opozita. Po pra ne, e di si tha i modhi që mort nga ditë e juja i mosh atë ligën. Tha ta kisha ditë kështu tha që do kandidonin Florin, nuk e kisha hudh 2000 lekë tha. I kisha hudh ke zgjedhjet e tjera tha, kisha të sigurt tha. Më hiku mu investimi kote vlla, tha ç'e bëhet kështu e. A jam të rrezik këta apo jo e? Jo, në hall jeni, seriozisht. Jo Kësa radhe- Florin e dha, jo kësa radhe- Florin. Kësa radhe është. Pa Ore, kish- po shiko, kapeni Florin apo s'keni as si ta qethni, por ç'a ti bëni? Po çfarë qenë s'ka? Ai i qethur ngjan më shumë me Ramën e çe të forti. Ore po të mbjelli flokët Rama. Po kam hasë s'mbin deri më 9 nëntore. Po pra është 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 e shkurtër Ja për ju. s'mbin ato. Po të vjen ai paruke. Pa jo me lomo se ata kanë të ngulitur këtu imazhin e Ramës e ne këtu. Edhe kjo do na penalizoj shumë. Kena për ta humb bashkinë e Tiranës. Po e keni kanë. për ta humb vallai me Jo, këtë. Garant kanë për të marrë më shumë se gjysa e elektoratit ata. Po, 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 po. 99% i ka vdek nona ti mobe. Tamam, tamam, Hajde me thot ngushëllime, ç'a themi Për ne? zotin. E, se mos gabonin e juare. Jo, jo. Vista, Jo, unë do do përpiqem, po. ti do jesh në komision Visto, edhe kush është në i plak me syze me gjom trash, thuj ti nuk mundesh do votoj unë për ty, e ne Po jo, ku dhe këte i ka Ogerta. Po, Jo, po mos s'bëjnë më përfshi gjëra, është mua, po pra unë- tamam, ç'lidhje Unë nuk ka? shikoj për vete. Lera, pa zotin. Po ti e që flesho. As ai nuk shef. Vot në gjyshit ka da hullsh. Se di do ta mendoj herë. Ta mendoj herë. Hajde, hajde. Aha. E se ju të bonin në me qesh, po ne na ka vajtë aty kësma mo. Po, qa- Po pra, bëjme, qeshte ai, kështu s'qan dot, gastor. si është e shpreha, Nga ha? e keqja. Tamam, fix.